Policia e shtetit, drejtoria e policisë rrugore, në kuadër të masave sensibilizuese dhe parandaluese për rritjen e sigurisë rrugore, sot është duke zhvilluar fushat sensibilizuese në qarkun e Durrësit dhe në portin e Durrësit për shpërndarjen e flet palosjeve në lidhje me sensibilizimin dhe thirrjen që ju bëhet drejtuesve të automjeteve për të zbatuar normat dhe dispozitat e kodit rrugor. Ne kemi përgatitur 50.000 flet palosje, ku ju bëhet thirrja qytetarëve për të kontribuar ose ndihmuar në rritjen e sigurisë rrugore. Paralelisht, ne jemi duke punuar edhe me fushatën sensibilizuese për ndërgjegjësimin dhe edukimin e përdorësve të rrugës, njëkohësisht edhe me masat ndëshkuese për drejtuesit e automjeteve, të cilët nuk zbatojnë normat dhe dispozitat e kodit rrugor. Kjo punë nuk është se do të vazhdoj një ditë, dy ditë do të punohet me fushata, por do të jetë një punë e vazhdueshme që do të vazhdoj nga drejtoria për policisë rrugore deri në arritjen e parametrave të nevojshëm për rritjen e sigurisë rrugore në Shqipëri. Tani drejtoria e policisë vendore e Durrës ka përgatitur një plan masash në lidhje me ndëshkimin dhe evidentimin e gjithë njollave të zeza o pikave të rrezikut. Është duke punuar vazhdimisht, është duke punuar me mjetet të cilat kanë dispozicion policia e shtetit, radar, dragera dhe mjetet të tjera që evidentojnë drejtuesit e automjeteve që janë përdorues të alkoolit ose që kalojnë përdorin mjetin me shpejtësi të nohet lejuara, janë duke i mbykyrur këto pika rreziku dhe në rast se i referohemi treguesve të ditëve dhe javëve të fundit, kemi një ulje të kurbës aksidenteve edhe në këto pika rreziku.